Serbët ju bindën thirrjes së listës serbe dhe bojkotuan në mas zgjedhjet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar të komunave të veriut të Kosovës. Nga rreth 47.000 zgjedhës në total morën pjesë mbi 200 votues, ndërsa në komunën e Zveçanit nuk u hodh asnjë vot. Aleatët e PD-s mbajnë qëndrime të ndryshme për sa i takon reformën zgjedhore. Agronduka thotë se listat e hapura dhe krijimi i 3 deri në 4 zona zgjedhore janë të panegocueshme, ndërsa Nard Noka kërkon kthimin e koalicioneve klasike. Inspektoriati i lartë i drejtësisë përfundon procesin e kontrollit të procedurave të lirimeve të burgosurve me kusht. Kreu i këtij institucioni Artur Metani thot për televizionin Klan se gjatë inspektimeve u konstatuan raste të shkeljeve të rënda. Bizneset në vend gjatë vitit 2023 konsumuan më pak energji elektrike të ofruar nga kesh. Sipas raportit të ERES, për këtë ka ndikuar vetë prodhimi i energjisë nga impiantet fotovoltaike. Dhoma e përfaqësuesve në Kongresin Amerikan votoi me shumicë të dërmuese votash ligjin për të ndaluar përdorimin e TikTokut në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet thonë se aplikacioni paraqet rrezik për sigurinë kombëtare. Vendimi final i takon Senatit. Kur kanë kaluar më shumë se 33 vite nga rënja e komunizmit, 6.000 persona të zhdukur nga regjimi nuk kanë ende një varë. Pavarësisht premtimeve, kërkimet për gjetjen e tyre vijojnë të mbeten në vend numëror. Franca është një prej pretendenteve kryesore për fitimin e kampionatit evropian të futbollit që do të zhvillohet në Gjermani. Për trajnerin francez Deschamps, ky konsiderohet shansi i fundit për të fituar trofeun e vetëm që i mungon si trajner. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Serbët ju bindën thirrjes listës serbe në Kosovë dhe bojkotuan në masë zgjedhjet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në komunat e veriut të Kosovës, duke sjellë kështu edhe dështimin e këtij procesi. Nga rreth 47.000 zgjedhës në total morën pjesë rreth 203 votues, ndërsa në komunën e Zveçanit nuk u hodh asnjë vot. Duhet të kishte një pjesëmarrje masive, por serbët ju bindën thirrjes së lirisë serbe për të bojkotuar procesin e zgjedhjeve për shkarkimin e 4 kryetarëve shqiptar të komunave në veri të Kosovës. Në 4 komunat me shumicë serbe, Mitrovica e Veriut, Zveçan, Zubin Botok dhe Leposavić, të drejtën e votës e kishin 46.556 persona, por vetëm 203 vetë morën pjesë në këto votime. Në komunën e Zveçanit, ku nuk mori pjesë asnjë zgjedhës në këtë proces, duke bërë një rekord më vete. Procesi i organizimit të zgjedhjeve të reja në veri ishte i mbështetur nga Perëndimi në përpjekje për uljen e tensioneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që vazhdojnë të mbeten të larta. Por apelin e tyre serbët e refuzuan. Lista serbe ftoi për bojkot me arsyetimin se listat e votuesve nuk e pasqyrojnë gjendjen reale në terren, duke thënë se numri i shqiptarëve në listat e votuesve ishte rritur. Referendumi i së dielës mund të cilësohet i dështuar pasi kërkon mbi 50% plus të votuesve, ndërsa një votim i dytë i tillë nuk mund të organizohet para se të kenë kaluar një afat kohor 12 mujor. Ismet Kryeziu, përfaqësues i organizatës Demokracia në Veprim, tha se votimet janë të dështuara në aspektin e pjesëmarrjes së qytetarëve me të drejtë vote, duke bërë thirrje autoriteteve për anulimin e procesit zgjedhor. Për të mësuar më shumë rreth kësaj që ka ndodhur në veri të Kosovës, do të kemi një lidhje me gazetaren tonë atje, Gentiana Hasani. Po, e kam. Gentiana, të përshëndes, ka rreth 35 minuta që është mbyllur zyrtarisht votimi. A keni në një shifër të sakt të pjesëmarrjes? Po, përshëndetje nga objekti Mitrovicës së komunës së Mitrovicës Veriore, tashmë këtu gjithçka ka përfunduar, faktikisht ashtu siç edhe ju e thatë, ka më shumë se gjysmë që ka përfunduar pra procesi i votimit, megjithatë edhe votat tashmë janë numëruar nga ana e vëzhguesve dhe komisionerëve të KQZ-s, pra të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që kanë qenë të fokusuar në këtë pjesë. Nga e gjitha ajo siç ka ndodhur gjatë ditës së sotme në qendrën e Mitrovicës së komunës së Mitrovicës Veriore, janë 31 qytetarët që kanë shpërur të drejtën e tyre në votë, nga gjithsej 820 votuesa kanë qenë aktiv në Mitrovicën
e veriut pranë të gjitha në këtë qendër faktikisht. Pra nga ta, si që thashë më herët, janë vetëm 31 persona që kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për votë. Megjithatë, nga të dhënat e fundit, treja të fundit janë gjithsej në katër komunat veriore janë 203 qytetarë të cilët pra kanë dalë në votime nga gjithsej më shumë se 45.000 sa janë qytetarë pra me të drejtë vote në katër komunat veriore të Kosovës. Megjithatë, procesi pra ka përfunduar thoi se absolutisht në të gjitha komunat e veriut të Kosovës, po ashtu edhe numërimi vetë që ka përfunduar në disa prej komunave, ajo se çka ka ndodhur pra si vjet në këto zgjedhje pra për referendumin për shkarkimin e kryetarëve, është në komunën e Zveçal nuk ka pasur asë një votues i cili ka dashur që ta shfrytëzoj të drejtën e tyre për pro ose kundër shkarkimit të kryetarëve, nga gjithsej 4.000 votues kanë qenë potencial aktiv për të votuar në referendumin pra e ditës sotme. Megjithatë, kanë përfunduar edhe në komunën e Leposaviçit nga qytetarët që kanë shfrytzuar të ditën e votës së tyre për referendum kanë qenë 122 faktikisht vota të qytetarëve, megjithatë edhe në Zubin Potok kanë qenë 17 vota të vlefshme nga gjithsej të afro më shumë se 6.000 qytetarë me të drejtë vote. Pra, të gjitha qendrat kanë qenë me konë murën 7 të mëngjesit dhe nuk ka shkuar procesi me ndonjë parregullsi të theksuar, ka pasur paka shumë probleme teknike, megjithatë jo diçka tjetër. Qartë, edhe pyetja e fundit, ju lutem. Ky konsiderohet një proces i dështuar. Çfarë ndodh tani me kryetarët e komunave që janë aktualisht në detyrë? Pra, si do të procedohet? Po, çka do të ndodh tani është kryetarët që nga dita e nesër, posa të përfundojë realisht bëhet procesimi zyrtar i rezultateve finale, të njëjtë pritet që të vazhdojnë punën e tyre si kryetar komune, kanë kohë po ashtu që të kenë edhe referendume të tjera, megjithatë jo para një muaji, edhe pas një muaji pra kanë të drejtë kryetarët që të japin votat e tyre për një referendum tjetër të vonshëm. Megjithatë, nga dita e nesër, pra nga dita e ardhme, procesi i kryetarëve të komunave të katër komunave pra me shumicë serbe këtu në veriun e Kosovës, do të vazhdojë normalisht, ata do të jenë në vendet e tyre të punës. Gentiana, unë të falenderoj për raportimin tuaj nga Kosova. Vim në vend, aleatët e Partisë Demokratike kanë këndvështrime dhe mendime të ndryshme për sa i takon reformës zgjedhore. Kështu, Agron Duka thotë se listat e hapura dhe krijimi 3 deri në 4 zona zgjedhore është një element, thotë ai, i panegocueshëm, ndërsa Nard Noka kërkon që të kthehen tek koalicionet klasike. Teksa demokratët kanë gati draftin për reformën zgjedhore të veglit të rreshtuar në kampin opozitar, kërkojnë përfshirjen e propozimeve të tyre në dokumentin që do diskutohet me majorancën në tryezën e dialogut. Ke 3 deri në 4 zonë zgjedhore, ose qoftë një zonë zgjedhore akoma më mirë. Timi i koalicioneve klasike para zgjedhore do të jetë kërkesë e panegocueshme. Kjo kërkesë e disa prej të vegjëlve është reflektuar nga ana e demokratëve, por ka edhe nga ata aleat që mendojnë se duhet shkuar për tek ti ndryshimi. Tjenë listat hapura, kjo është taksative. Tash në ardhe mdhajt e listat nuk e kuptojnë realitetin e politikë, që ne përballemi me një majorancë cila ka në koalicion grupit kriminale. Agron Duka sqaron arsye se përse koalicionet parazgjedhore me listat e hapura bien. Listat e hapura me 12 qaqe nuk shkojnë. Koalicionet në mënyrë natyrshme ato prishen. Ndërsa demokristiani Nard Noka insiston tek ndryshimi i sistemit. Tjetë ose sistem proporcional kombëtar me lista e të hapura, në tjetë edhe një variant tjetër me 6 zona zgjedhore, duke ulur edhe numrin e deputetëve nga 140 në 120 deputet. Pranimi i kërkesave do të shtonte oreksin për të dalë me kandidat më vete në zgjedhje. Do futen veten me konkurrentët e mi. Bëjnë koalicionin të kandidojnë me kandidatet e vet. E kundërta do i detyronte të hynin sërish në listën e Partisë Demokratike. E kemi bërë edhe në kushte më të fshira dhe kjo është e padiskutueshme. Partitë vogla do tentojnë të negociojnë me grupe të mëdha dhe të futen brenda listave fituese. Qëndrimet e të vegjëlve të opozitës vijnë pas propozimeve të demokratëve, të cilët kanë në themel të paketës për reformën zgjedhore, rekomandimet e Oso Bajodirit dhe marrëveshjen e 5-qershorit të vitit 2020. Inspektoriati i lartë i drejtësisë ka përfunduar kontrollin e procedurave të lirimeve të burgosurve me kusht. Kreu i këtij institucioni Artur Metani thot për televizionin Klan se gjatë inspektimeve u konstatuan shkelje të rënda.
Inspektori i lartë i drejtësisë përmbylli një inspektim 3-vjeçar të praktikave të lirimeve me kusht në 15 gjykata dhe prokurori në vend. Inspektimi i nisur në shkurt 2020, më njëherë pas bërjes publike të disa rasteve të lirimit me kusht të personazheve të njohur të drejtësisë dhe që kishin mbisupe dënime të rënda, çoi në sit 2514 praktika. Në një intervistë për TV Klan Artur Metani tha se analiza e bërë tregoi raste të shkeljeve të rënda. Inspektimi konkludoi që ka pasur shkelje si në vlerësim të gabuar apo në shkelje të ligjit të kriterëve që duhen zbatuar në rastin e kërkesave për lirimin paraqitur me kusht, pasur shkelje apo mos respektim të rënd apo të përsëritur të legjislacionit procedural dhe material, dhe ka pasur mos respektim të vendimit të unifikues të gjykatës lartë. Metani tregoi gjithashtu rrethet gjyqësore më problematike në trajtimin e këtyre kërkesave. Natyrisht edhe nga praktika që kemi çuar në përkëshilla, ka qenë gjykata e Kryes, gjykata e Elbasanit, gjykata e Korçës. Pesë magistratë u referuan për hetim administrativ pas inspektimit, teksa është kërkuar verifikim edhe për 9 të tjerë. Inspektimi tematik që përfundoi ka lënë detyrën inspektorit të drejtësisë që të kryejë ende disa verifikime për disa gjyqtarë prokurorë të gjykatës dhe prokurorë të tjera të vendit për të parë nëse dyshimet që ne kemi përbëjnë realisht shkelje disiplinore ose jo. I lë do thotë se inspektimi tematik për këtë çështje pati edhe fuqi edukuese për shkak të rënjes së numrit të vendimeve në vitin 2020 në 41 në total, nga 800 vendime që ishte mesatarja në vit nga 2017 deri në 2019. Ndërkohë, 336 burgosur kanë zgjedhur që të punojnë brenda mjediseve të burgut. Për ekspertët, kjo ndihmon që ata jo vetëm të sigurojnë të ardhurat për vete dhe për familje, por është edhe një hap pasi të dalin, pra që të jenë drejtë riintegrimit me shoqërinë. 6% e të dënuarve në burgje shqiptare janë të punësuar brenda institucionit ku vojnë dënimin. Të dhënat zyrtare të siguruara nga televizioni Klan tregojnë se shumica e të punësuarve janë meshkuj dhe shumë pak femra. Ndërpunët më të zakonshme që kryejnë ato si sanitar, lavanderi, berber, apo edhe në ngarkim shkarkim. Për avokatët, ligji për të drejtat dhe trajnimin e të dënuarve me burgim dhe paraburgim e përcaktojnë qartë marrëdhënien e punës për personat që vuajnë dënimin apo janë në paraburgim. Janë personat të cilët janë të dënuar me vendim të formës prerë ose personat të paraburgosur. Të dy palët gjejnë drejta të barabarta për sa i takon raporteve të punësimit në raport me institucionin. Institucioni i ekzekutimit të vendimeve penale është punëdhënësi dhe i burgosuri është punëmarrës. Punësimi jep mundësi të burgosurit që jo vetëm të siguroj të ardhura për vete, por edhe të ndihmoj familjen. Ai arrin të menaxhoj deri 40% të ardhurave nga paga dhe 60% të ardhurave të tjera mund t'i shpenzoj për të mirat dhe për dobi të familjes tij ose të krijojë domethënë një rezervë kursimi. Përfiton nga skema sigurimeve shoqërore. Për sociologët, puna e kryer nga personat që vuajnë dënimin në burgjet shqiptare shërben jo vetëm për riintegrimin e tyre në shoqëri, por fitojnë edhe një zanat për të qenë më afër me tregun e punës. Ndihmon ata të kalojnë në kohën në mënyrë aktive, edhe nëse më parë nuk i kanë njohur disa profesione, i mësojnë ato, mund të vinë ndihmë gjatë periudhës që dalin prej këtyre institucioneve. Të gjithë ata të dënuar të cilët janë të punësuar brenda ambienteve të burgut kanë kaluar aktin e riskut që përcakton nivelin e rrezikshmërisë, ku një pikë e veçantë është niveli i edukimit, punësimit dhe aftësia për t'u integruar brenda ambientit ku vuan dënimin. Bumi turistik i vendit tonë ka nxjerrë në pa dhe nevojën e bashkërendimit dhe bashkëpunimit jo vetëm të sektorit turistik, pra me të tjerë sektor. Dhe këtu natyrisht ndër primarët del bujqësia. Ekspertët të thonë se prodhimi vendas duhet të jetë një prioritet i qeverisë përmes stimujve të ndryshëm me qëllim lehtësimin e barrës fiskale. Epoka e re e turizmit në vend po nxjerr në pa nevojën për harmonizimin e turizmit edhe me sektorë të tjerë të ekonomisë, siç është bujqësia. Eksperti Ilir Pilku thotë se tashmë nxitja e prodhimit vendas duhet të jetë prioritet. Ne kemi avantazhe edhe në produktet e kulinarisë, të cilat kërkojnë ato produktet tona vendese, për të cilat qeveria duhet mendoj më mirë, për t'i dhënë incentiv më shumë prodhimit të produkteve bujqësore vendese. Promovimi i produkteve vendase po bëhet tendencë edhe në rrjetet sociale. Kjo është sallata iceberg që ne përgatitëm sot në fermën tonë. Fermeri Artur Xheka ka punësuar një person të dedikuar që të prodhoi materiale, me në fokus prodhimet e tij bujqësore. Bujqësia ndoshta duket si diçka shumë primitive, por në vetveten e saj është art, duke mos pas mundësi që të shkojmë gjithë secilit
t'i flasin për produktet tona. Kemi zgjedhur rrjetet sociale. Klea Mani që po promovon produktet bujqësore të kësaj ferme ka pedagogjinë në grafik dizajn si profesion të parë, por prej muajsh ato e sheh nga salla e leksioneve në sera. Është pak e pazakontë të shikosh një brez të ri afër natyrës apo afër bujqësisë. Kisha pak frikë nëse do paragjykohesha. Të reklamuarit e prodhimeve bujqësore nuk i sjell vetëm të ardhura. Në ditët e mia më stresuese unë zgjedh që të jem pranë fermës, pranë natyrës, si terapi. Kontributi i bujqësisë në tremujorin e 4 të vitit 2023 në krahasim me po të njëjtin periudhë një viti më parë, shënoi rënje me 0.72% në normën reale të rritjes së prodhimit të brendshëm bruto. Shqipëria po e zgjeron ndërkohë gamën e produkteve bujqësore të certifikuara, duke i futur ato në tregjet ndërkombëtare të parrishme deri pak kohë më parë. Autoritetet lokale në Elbasan kërkojnë të shfrytëzojnë maksimalisht trashëgiminë kulturore dhe historike të qytetit me qëllim që të thithin sa më shumë turist. Për këtë bashkia ka ndërmarrë disa projekte për të rivitalizuar disa objekte me rëndësi në fushën e kulturës dhe traditës. Jo vetëm për vijën bregdetare, por të huajt që vinë në Shqipëri kanë kuriozitet edhe për historinë, kulturën, kulinarinë dhe resurset natyrore. Elbasani është një ndër qytetet që ofron një gërshetim të këtyre llojeve të turizmit. Stacioni i parë i gjithë turistëve është Kalaja e Elbasanit, muzeu etnografik. Më pas, sipas interesit që ato kanë, lëvizin në të gjithë vendet atraktive, siç është Bysheku, Gjinari apo dhe kishat. Me rritjen e interesit të turistëve për ta vizituar Elbasanin, synimi i bashkisë është që ata jo vetëm të bëjnë shëtitje të shkurtra në qytet, por të qëndrojnë më gjatë. Fokusi që ne kemi për turizmin nëpërmjet trashëgimisë kulturore dhe nëpërmjet gjithë resurseve që kemi në qytetin e Elbasanit është që turisti mundësisht të kalojë një ditë në qytetin e Elbasanit apo në rrethinat apo në gjithë resurset turistike dhe vendet të vizitueshme të qytetit Elbasanit. Në funksion të zhvillimit të turizmit, sipas bashkisë në Elbasan janë në proces disa projekte si restaurimi i muzeut etnografik, galeria e artit, shtëpia e Konstantin Kristoforidhit, muzeu i arsimit si dhe shtëpia e Lefnosit. Banka Botërore do të financojë 80 milion dollar për pastrimin e ujërave në vend nga ndotja. 80 milion dollar është shuma që Banka Botërore do të financojë në kuadër të projektit mjedisi i pastër dhe i qëndrueshëm për detin blu. Ky projekt ka për qëllim reduktimin e ndotjes në mjedisin ujor, Detra apo Lumenj, në zonën jug perëndimore në funksion të zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit. Marrëveshja e firmosur me Ministrinë e Financave parashikon tre faza, ku pjesa e parë ka të bëjë me promovimin e një qasjeje të integruar dhe qarkulluese për mbrojtjen e mjedisit dhe burimeve ujore. Pjesa e dytë e projektit synon uljen e ndotjes në Lumin Vjosa, kjo dhe për shkak të mbështetjes dhe mbrojtjes së mëtejshme të tij pas akordimit të statusit park kombëtar si lumi i fundit i egër në Europë. Projekti do të synojë zgjerimin e infrastrukturës së pastrimit, përmirësimin e mëtejshëm të saj si dhe parandalimin e ndotjes. Pjesa e tretë parashikon aspektet të menaxhimit, monitorimit dhe vlerësimit sa i përket zbatimit të këtij projekti, i cili parashikohet të zgjasë deri në mars të vitit 2029. Jemi tek ekonomia dhe do të flasim për bizneset në vend të cilat kanë konsumuar më pak energji të ofruar nga keshi. Sipas ERES, për këtë ka ndikuar vetë prodhimi i energjisë nga impiantet fotovoltaike. Konsumi energjisë elektrike gjatë vitit që shkoi pësoi ulje sipas të dhënave nga Enti Rregullator i Energjisë. Në raportin vjetor të këtij institucioni bëhet e ditur se konsumi në total për vitin 2023 shkoi në rreth 6.4% më pak se viti 2021, që mbante rekordin për konsum maksimal. Kjo ulje e konsumit total të energjisë elektrike është reflektuar për të gjitha kategoritë e konsumatorëve, por veçanërisht për konsumatorët që furnizohen në tregun e paraqulluar, të cilët për vitin 2023 kanë konsumuar rreth 1.3 gigavat si pasojë instalimit të impianteve fotovoltaike. Konsumi energjisë elektrike totale në vend për gjatë vitit 2023 është mbuluar nga gjenerimi energjisë elektrike i realizuar nga KESH, prodhuesit e pavarur të energjisë elektrike, prodhuesit me përparësi si dhe importi energjisë elektrike. Gjatë vitit 2023, operatori sistemit të shpërndarjes i ka dhënë statusin e vetë prodhuesve 723 klientëve me një kapacitet total prej 60.5 megavatorëve. Nga ana tjetër, abonentët familjarë rritën konsumin
konsumin energjetik me 10.000 megawatt nga 2022-shi, duke e quar në 3.115 gigavator në total, po ashtu ERE raporton se gjatë vitit të shkuar janë regjistruar 20.000 abonent të rinj. Mirë është momentit të flasim për motin, i cili ka ndryshime vërtet të pabesueshme. Kjo e diel ka sjell një mot mjaft të keq në vendin tonë, shi ku do dhe në zonat malore e borë. Sipas sinoptikanëve, i gjithë 10 ditë që i fundit i prillit pritet të mbyllet me një mot që do ketë oscilacione pra të paqëndrueshme. Zonat veriore dhe juglindore janë përfshirë nga të bora këtë të diel. Në Bokë, Theth dhe qarkun e Korçës janë regjistruar rreshjet më të dendura. Rreshjet e borës dhe ngricat u bën shkak i këtij aksidenti në rrugën e Kombit, por pa pasoje për jetën. Autoriteti rrugor bën të ditur se në disa akse në veri e juglindje të vendit, vijon të ketë prezencë të dëborës dhe semitet borëpastruese vijon punën për pastrimin e rrugëve dhe shpërndarjen e kripës. Mëngjesi i kësaj të dile ka sidhë rreshje dëbore edhe në qarkun e Dibrës, kësa here dëbora zbriti deri në qytetin e Peshkopisë. Temperaturat janë ulur deri në 0 gradë Celsius. Në Tiranë dhe në ultësirën perëndimore rreshjet ishin në formën e shiut. Në aksi rrugor Berat Poliçan dhe Poliçan Skrapar ka rëshitje dherash dhe gurësh, për pasoj qarkullimi i mjeteve po bëhet vetëm në njërin krah. Në Durrës, Kapiteneria e Portit urdhëroi mjetet e vogla lundruese të mos dalin në det. Sipas MetoAlp, dëbora do të jetë prezente në zonat malore deri të hinten. Sa i përket shiut, parashikohet që dita e hëndës jenë ndërprerje për të rikthyer të martën. Muaj i prirjet pritet të mbyllet me mot të paqëndrueshëm, madje edhe java e parë e majit sipas MetoAlp do të ketë prezencë të rreshjeve të shiut. Tirana shumë shpejt do të ketë edhe një pistë të sporteve të motokrosit, të lajmin e bërë të ditur kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Velia gjatë takimit që pati me sekretarin e Federatës Ndërkombëtare të Motociklizmit. Tirana është gati për një pistë për sportet e motokrosit. Kështu u shpreh kryetari i Bashkisë Erion Velia gjatë një takimi që pati me presidentin dhe sekretarin e Federatës Ndërkombëtare të Motociklizmit. Ky investim, sipas kryebashkiakut, do të jetë një alternativë më shumë dhe për vizitorët që adhurojnë turizmin e aventurës. Ndoshta ka ardhur koha që ne të kemi një pistë për motociklizëm në periferi të Tiranës, do jepte një arsye, një sebeb, një alibi tjetër për të shtuar një produkt turistik dhe të shtuar një stacion, stacionet e shumta që ka Tirana. Kështu që them që është në kohën e dur. Kryebashkiaku Veliaj udhëroi përfaqësuesve të Federatës Ndërkombëtare të Motociklizmit, simbolin e kryeqytetit, kullën e Sahatit, si një kujdesë se ka gjithmonë kohë për të vizituar kryeqytetin e Shqipërisë. Edhe pse kanë kaluar 33 vite nga rënja e komunizmit, janë 6.000 persona të zhdukur nga regjimi, të cilët ende nuk kanë një varr. Ndoçashta prej dekadash ka bërë përpjekje për të gjetur eshtrat e xhaxhait e tij që është përshkatuar gjatë regjimit komunist. Siç kujton ai, xhaxhai i ndjerë është përshkatuar me 4 mars 1946 së bashku me një grup klerikësh dhe seminaristësh. Nuk i dim varrin dhe kjo është një lloj tronditje për ne si familje, sepse na dukej shumë më e lehtë, edhe pse është përshkatuar, nëse kishim një vend ku të ta kujtonim. Ndoçashta nuk heq dorë dhe përpara 2 javësh ka dërguar pranë autoritetit të dosjeve një kërkesë për një hetim administrativ në vendin e dyshuar. Ai nuk është i vetmi, pasi vetëm në 2023-shin në autoritetin e dosjes janë depozituar 57 kërkesa. Realisht nuk është bënë një përpjekje serioze në gjithë këto vite, është fol shumë por nuk është bënë asgjë serioze. Autoriteti i dosjeve në një raport të depozituar pranë kuvendit kërkon miratimin e një FKM-je për gjetjen, identifikimin dhe rikuperimin e eshtrave të personave të zhdukur, një proces që ka mbetur në vend prej vitesh. Sfidë mbetet realizimi i kuadrit të plot ligjor që përcakton përgjegjësitë dhe modalitetet e palëve me rol në proces. Kuvendimi i Këshillit të Ministrave është parësor dhe mund t'i bënte më të nevojshme, më konkrete dhe të zbatueshme marrëveshje dy ose më shumë palçe. Shqipëria për fat keq është vonuar, sepse duhet kuptojmë se pas viteve 90 Shqipëria ka ndryshuar shumë. Ka pasur shumë ndërtime, ka pasur shumë tjetërsime. Organizata ndërkombëtare dhe autoritetet vendore flasin për një numër deri në 6.000 të zhdukur
që ende nuk dihet se ku prehen. Prokuroria, policia, gjykatat, Instituti Mjekësisë Ligjore, si dhe Komisioni Ndërkombëtar për Persona të Zhdukur, janë institucionet që ligjërisht unë jetë drejta për të trajtuar çështjen e të zhdukurve. Deri më tani autoriteti i dosjeve bën me dije se hetimi i parë administrativ pritet të nisë në Shkodër. Mirë, këtu përfunduam këtë edicion lajmesh. Zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Ju faleminderit.